Mendimin tim, Jonid, qytetarët nuk është se nuk kuptojnë dhe nuk dinë çfarë thonë dhe çfarë kërkojnë, ata janë shumë të qartë, nuk e marrin fare seriozisht, s'kam pse ti marrin seriozisht, se në kaq vite politik asnjë kandidat s'ka qenë serioz me programet që i ka paraqitur dhe mënyrën se si ka trajtuar programet që vetë ka paraqitur teksa më pas edhe e ka marrë pushtetin. Kështu edhe ata në një farë mënyrë nëse ta paralelizoj do ta krahasoja me Sh. Valentinin që një grua që s'ka marrë dashurin nga partneri gjithë vitin, e di shumë mirë që ato lulet për Sh. Valentin, nuk do t'ja kthejnë dashurin dhe s'do t'ja ndryshojnë partneri. Po thot i dua unë ato lulet. Kjo është heqje dorë nga demokracia, kjo që ju po thoni. Çfarë do Sh. Valentin, lule? Shikoni, edhe të dhënat e slajdeve, sa po na treguan që kur vjen diskutimi tek figura e kandidatit, pra kryetarit të ardhshëm të bashkisë, interesi shumë i lartë dhe për shkak se është i vetmi sistem majoritar në veprim në Republikën e Shqipërisë, një vot bën diferencën. Më besoni, mund të mos jenë ai sa ç'ne mendojmë apo dëshirojmë të jenë ata që interesohen për programin, por sigur 10% jenë ata që kërkojnë të kuptojnë ku qëndron njëri karshi tjetrit. Për plurin, për rrugën, për rrugën, gjitha. Ata bëjnë diferencën, ata të rëzojnë. Më fal, jo vetëm kryetarin e bashkisë e rëzuan 10 vota në zgjedhjet kur kandidonte. Pa diskutim dhe prandaj kryetarët, prandaj kandidatët për kryetar bashkie kanë marrë gjithmonë më shumë vota se partitë, sepse kanë ndikuar emri, profesioni, CV-ja, personaliteti. Po bëjmë dakord që oferta, njohja, një minutë. Në teori zgjedhjet për kryetarët e bashkisë mund të ndahen me një votë. Është sistem majoritar. Unë mendoj, si brez i ri që është e turshme që unë sot 36 vjeç, diskutoj që programi nuk pi ujë dhe askur se konsideron, sepse asnjë kandidat nuk i ka dhënë rëndësi kur qytetarit, se programi është respektosh qytetarin, atë që përkërkon votën.